Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ja ku takuam sërish në emisionin tonë Memoja Informative. A do të ishte e lishme ndërhyra ushtarake amerikane në Siri? Po qëse Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e tyre, sikur se tha presidenti Obama, do të ndërhynin ushtarakisht në Siri pa miratim të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, a do të ishte një gjë e tillë shkelje e ligjit ndërkombëtar? Njohësit e çështjeve ligjore ndërkombëtare janë ndarë në disa përgjigje. Për Jeffrey Robertson, gjykatës që kanë ndjekur raste të rëndësishme në Gjykatën Evropiane të Drejtësisë, Gjykatën Evropiane për të Drejtat e Njerëzit dhe Gjykatën e Kombeve të Bashkuara për krime lufte, historia është e mbushur me precedent që tregojnë se ndërhyrja nuk do të ishte shkelje. E drejta për të ndërhyrë, për të ndalur një krim kundër njerëzimit ka qenë për shumë shekuj, ka datuar përpara Kombeve të Bashkuara dhe vazhdon pas Kombeve të Bashkuara, thot Robertson. Ai thot se shumë kohë përpara krimit të OKB-s në vitin 1945 Britanisë nuk i është dashur miratimi i botës që të sulmonte portet e huaja për të ndaluar tregtinë e skleverëve apo që të udhëhiqte një koalicion për të ndaluar mizoritë e Perandorisë Osmane për çliruar Greqinë. Raste ka pasur edhe pas krimit të OKB-s. Presidenti i Ugandës Idi Amin ka vrarë 75.000 qytetarë të tij dhe është rrëzuar nga një pushtim tërësisht legjitim që nuk e ka pasur miratimin e Këshillit të Sigurimit. Përdhunimet masive, genocidin në Bangladesh në vitin 1971 kanë marrë fund me ndërhyrjen që nuk ka pasur miratim të Këshillit të Sigurimit, thot Robertson. Ai po ashtu përmend Kosovën si precedent të përshtatshëm i cili po studiohet edhe nga avokatët në shtëpinë e bardhë. Fushata e NATO-s në vitin 1999 në Kosovë ndaloi pastrimin etnik të shqiptarëve nga forcat jugoslave, por nuk ka pasur autorizimin e Këshillit të Sigurimit. Komisioni i pavarur ndërkombëtar për Kosovën vlerësoi më vonë se fushata që një përdorim legjitim i fuqisë ushtarake. Robertson thot se rasti i Kosovës është i zbatueshëm në Siri, pasi të dyja përfshin krime kundra njerëzimit, edhe tani sikurse atëherë Rusia kundërshton intervenimin dhe përdor veton në Këshillin e Sigurimit për të bllokuar autorizimin e forcës. Kjo sipas tij është pjesërisht arsyeja pse Këshilli i Sigurimit është një tribunal i pakënaqshëm për të vendosur rreth çështjeve urgjente morale. A mund të dalë jo efektiv dhe të gaboj? Në vitin 2003, ish sekretari amerikan i shtetit Colin Powell ka bindur Këshillin se Iraku ka armë të shkatërimit në masë, por pohimi i tillë ka dalë të jetë i rrem. Robertson do donte të shinte sekretarin e përgjithshëm të OKB-s, Ban Ki-moon, duke emëruar një panel të gjykatësve të pavarur ndërkombëtar për të shqyrtuar provat mbi fajësinë e Bashar al-Assadit dhe jo t'ia lërë çështjen Këshillit të Sigurimit. Assadi ka mohuar se ka urdhëruar sulmin e dyshuar kimik. Robertson sheh po ashtu justifikim ligjor për të ndërhyrë në protokollin e Gjenevës të vitit 1925 për ndalimin e armëve kimike dhe biologjike dhe që është nënshkruar nga Siria në Konventën e armëve kimike të vitit 1993, e cila është nënshkruar nga 189 vende dhe jo edhe nga Siria. Nëse duan të kemi rregull kundër përdorimit të armëve kimike, duhet të ketë pasojë për ata që i përdorin ato, thot Robertson. Aty ku Robertson nuk sheh arsyetim ligjor është doktrina e Kombeve të Bashkuara për vetëmbrojtje, të cilën presidenti Obama ka thënë se mund ta zbatojë pasi përdorimi i armëve kimike përbën kërcënim për Shtetet e Bashkuara. Mendoj se vërtet është një urë shumë e largët. Nuk mund thoni se është një akt i vetëmbrojtjes për Amerikën për sulmuar Sirinë. Mund thoni se është një akt për të ndaluar një krim të vazhdueshëm kundër njerëzimit, domethënë vrasje masive nga qeveria e Assadit. Kjo është pikërisht ajo që mund të bëjë Amerika me të drejtë, thot ky jurist i njohur. Në anën tjetër të argumentit ligjor është profesori së drejtës në Universitetin e Northwestern dhe eksperti i Kombeve të Bashkuara Ian Hard, i cili ka shkruar një editorial për gazetën New York Times të titulluar "Bombardoni Sirinë edhe nëse është e palishme". Në artikullin e tij, Hard ka theksuar se traktati i vitit 1925 që ndalon armët kimike është hartuar në luftën ndërkombëtare në mendje dhe jo me konfliktet e brendshme brenda një vendi. Ai thotë se obligim ligjor i gjitha vendeve të botën pas vitit 45 është aderimi në kartën e OKB-s, e cila bën të qartë se kur mund të ndërmerren aksion ushtarak kundër një vendi tjetër. Në ligjin ndërkombëtar është shumë e qartë se vendet nuk lejohet të përdorin forcën kundër vendeve të tjera, pos në vetëmbrojtje ose me miratim të Këshillit të Sigurimit.
Kjo është shumë e qartë në kartën e OKB-s dhe kështu ka qenë pjesë dominuese e ligjit ndërkombëtar qysh nga viti 1945. Nuk ka asnjë përjashtim në këtë ligj për intervenime humanitare, thot Hart. Ai beson se ndërhyra ushtarake në Siri është e justifikueshme në baza morale dhe do donte të shite Shtetet e Bashkuara teksa marrin aksione vetëm për këtë arsye. Hart thot se në mesin e njohës të ligjit ka pasur për një kohë debat nëse ligji i OKB-s ka ndryshuar në mënyrë të natyrshme viteve të fundit për ta bërë edhe legal përdorimin e forcës për arsye humanitare dhe pa miratim të Këshillit të Sigurimit. Kjo është e diskutueshme sepse mbështetet në idenë se ligji ndërkombëtar mund të ndryshojë në përputhje me mënyrën se si vendet duan që ai të ndryshojë dhe në varësi të asaj se si busolla e tyre morale i detyron ata të përgjigjen për gjëra të tilla si genocidi. Hart thotë se ideja që ligji i Kombeve të Bashkuara është i pamjaftueshëm për të përgjigjur krimeve kundër njerëzimit për të parë ka dalë në sipërfaqe pas genocidit të vitit 94 në Ruanda. 20 vjetët e fundit janë karakterizuar vërtet në jehonat e genocidit në Ruand, ku OKB-ja ka pasur paqëruajtësët dhe ka ditur për vrasjen masive të njerëzve të pafajshëm, por në fakt nuk ka bërë asgjë për të ndaluar ato, pasi ligji ndërkombëtar ka thënë se nuk mund të bëjë. Mendoj se vazhdojmë të kemi ende pasojat asaj traume pasi lidhet me të drejtën ndërkombëtare, thot Hart. Sekretari amerikan i Shtetit John Kerry e ka cilësuar sulmin kimik në Siri si një turp moral. Presidenti i Francës, François Hollande, ka thënë se përgjigjja e vetme e përshtatshme do të ishte të mos bërit e papërshtatshme, pra do të ishte të mos bërit asgjë. Hart thotë se nëse mbështesni qëndrimin se forca është e justifikueshme për të ndaluar mizorit masive, atëherë ka një varg argumentesh për të vepruar në Siri pa miratimin e Këshillit të Sigurimit. Me 29 gusht, Parlamenti Britanik hodhi poshtë argumentet e kryeministrit David Cameron për sulme të mundshme ushtarake. Tani bota pret të dëgjojë fjalën e presidentit Obama. Ai e bëri të qartë që është i gatshëm të sulmojë, por nuk përcaktoi datën, megjithatë ka kërkuar edhe miratimin e Kongresit. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund të memëson informativ.